Lëvizjeve të vendosi kërkoi të premten seancë të jashtëzakonshme të Parlamentit të Kosovës për ndryshimin e ligjit për zgjedhjet e përgjithshme, ndërsa la të hapur mundësinë që më njëherë të kërkoi një seancë të re për zgjedhjen e presidentit të ri të vendit. Ushtrusja e detyrës së shefës së grupit parlamentar të vetëvendosjes, Mimoza Kusari Lila, tha se ndryshimi i ligjit për zgjedhjet është i domosdoshëm. Kemi vënë kërkesën që seancën e parë të jashtëzakonshme ta kemi sot me temën gjithsesisht me pikën e vetme të rendit të ditës, amandamentimin e ligjit të zgjedhjeve, proces ky i cili do të kërkojmë të shkojë me procedurë të shpejtuar në dy leximet që do të ndodhin brenda ditës së sotme dhe pastaj varësisht nga afate kohore, do të procedojmë edhe me kërkesën për seancë të jashtëzakonshme për zgjedhjen e presidentit të Republikës së Kosovës. Kërkesa e lëvizjes vetëvendosje pasoi mbajtjen e seancës së Parlamentit të Kosovës, në të cilën u miratuan komisionet parlamentare, një proces ky që është i nevojshëm për të funksionalizuar punën e parlamentit. Kjo seancë u përshkrua me debate ndërmjet opozitës dhe qeverisë. Opozita kritikoi qeverinë për lënien anash të problemeve me situatën me COVID-19 dhe mungesë të programit qeveritar. Por kryeministri Albin Kurti tha se vendi ka nevojë që së pari të përmbyllë procesin e formimit të institucioneve duke zgjedhur presidentin e ri. Është e domosdoshme ta përmbyllim hapin e tretë të konstituimit të institucioneve në mënyrë që ta kemi mandatin 4-vjeçar. Përndryshe, shkojmë zgjedhje. Kërkesa e lëvizjes vendendosje u kritikua nga Partia Demokratike në opozitë dhe organizatat për vëzhgimin e zgjedhjeve, të cilët e cilësuan si nismë të ngushtme dhe përpjekje për shantazh ndaj partive tjera politike para votimit për presidentin. Lëvizja vendendosje tha se ndryshimi i ligjeve për zgjedhje është një detyrim elektoral për të mundësuar diasporës votimin nëpër ambasada. Kjo në fakt është një mbajtje e premtimit elektoral. Kjo në fakt është një domosdoshmëri e kohës për të siguruar që në rast se nuk është dëshirë as vullneti hyjni, nuk është as pak as shantazh, në fakt është një rikujtim për gjithë ne që kemi nevojë për një proces zgjedhor në të cilin vullneti i qytetarëve të Republikës së Kosovës nuk mohohet, pa marr parasysh ku jetojnë ata. Dhe në rastin më të keq, gjithsesi në rastin e dështimit të zgjedhjes së presidentit të Republikës apo presidentes së Republikës, është e pashmangshme dhe nuk do të jetë vullneti hyjni, por është e pashmangshme shkuarja në zgjedhje nacionale. Zonja Kusari tha ndërkat se janë paraqitur dy kandidatura për postin e presidentit, Vjosa Osmani dhe Nasuf Beta. Pjesëmarrja në votim e dy e më shumë kandidatëve është e domosdoshme në mënyrë që të mund të fillojnë procedurat për zgjedhjen e presidentit. Sipas kushtetutës, zgjedhja e presidentit kërkon në dy raundet e para të votimit 2/3 të votave, ndërsa në raundin e tretë mund të zgjidhet me shumicën e thjeshtë prej 61 deputetësh, por në votim duhet të marrin pjesë të paktën 80 deputet. Partia Demokratike dhe Alianca për Armërinë e Kosovës kanë hedhur poshtë mundësinë që të votojnë kandidatën e lëvizjes vetëvendosje për këtë post Vjosa Osmani, ndërsa Lidhja Demokratike është zotuar se do të marrë pjesë në votimet për presidentin e ri. Dështimi për të zgjedhur presidentin e vendit e çon vendin në zgjedhje të jashtëzakonshme. Për Zërin e Amerikës, Leonard Shehu, Prishtinë.